Ndryshimet klimatike të dekadës së fundit po na bëjnë të përjetojmë temperatura ekstremisht të larta. Mjekët kardiolog japin alarmin se në këto kushte, pacientët me probleme të zemrës janë më të riskuarit. Në një intervistë për Euronews Albania, kardiologja Manjola Liko bën me dije se kur temperaturat rriten, edhe të sëmurët shtohen. Temperaturat e larta shënojnë një rritje të eventeve kardiovaskulare, siç është infarkti i miokardit. Shikojmë që ka një rritje të një shpeshësie mbi 15% të eventeve krahasuar me momentet e tjera kur temperaturat shënojnë temperatura më konstante gjatë vitit. Dalja në urtë pikut është rekomandimi kryesor, por ajo që kardiologët kërkojnë të bëhet kujdes tek personat që vuajnë nga zemra është mjekimi. Pacient kardiak që mjekohen, në periudhën e vapës duhet bëjnë shumë kujdes me medikamentet mjekësore që kanë, duke rregulluar dozën e medikamenteve, ku një medikament i rëndësishëm janë edhe medikamentet diuretike ose shkarkuese, të njohur në gjuhë popullore, të cilat duhet të rregullohen në dozën e duhur për të mos dhënë dehidrim në këta pacient. Gjatë të nxehtit, pacientët tan nuk rekomandohet të qëndrojnë gjatë në të ekspozuar në diell. Infarktet në bregdet janë një tjetër problem. Mjekët thonë se ato ndikohen nga ndryshimi ekstrem i temperaturës së trupit, nga nxehtësia në ujin e ftohtë, ndaj dhe rekomandojnë që askush pas qëndrimit për disa orë në diell të mos futet më njëherë në det.